Ashtu si që ishte parashikuar, Partia Demokratike e Shkodër organizoi një protest në ditën e konstituimit të Këshillit Bashkiak Shkodër. Protesta nisi në formë marshimi paqësor nga prefektura deri te biblioteka universitare aty ku po konstituohej Këshilli Bashkiak Shkodër. Para nisjes së marshimit folën edhe kryetari i PD Shkodër Gjergj Damuli dhe ish deputeti Bars Pahia. Ta mësuar dhe vazhdojnë të mlidhen me celula dhe të bëjnë celula në vetën e ndryshme. Siç e shihni edhe vet, janë shumë qytetarë të Shkodrës që kanë dalur sot të protestojnë për këtë këshill të 4%-shit të qytetit tonë, ku vetë këta nuk janë dhe nuk kanë marrë votat e tyre. Edi Rama me kandidaturat e tij të inkriminuara në drogë, në trafiqe të tjera ndërkombëtare nuk janë personat e zgjetur për këtë qytet. Edhe kur kandidojnë vetëm pa kundërshtar, ata nuk dinë të votojnë. Nuk dinë të votojnë, as nuk dinë të fitojnë. Pasi përzjellit e tyre janë persona me rrjete të ndryshme, në trafiqe të ndryshme të drogës etj. Demokratët e Shkodrës do të protestojnë në mënyrë paqësore kudo që ata të zhvillojnë mbledhjen dhe nuk do të merret parasysh ajo mbledhje nga protestuesit e qytetit tonë, prandaj me çdo mënyrë ne do të mundohen ata anashkalojmë këtë mbledhje. Përfaqësuesit e krimit organizuar nuk kishte se si të mos tentonin të mbronin veten me shumë policë, po ndaj kujt po i mbrojnë veten, ndaj bashkëqytetarëve të tyre të Shkodrës. Kjo në fakt tregon edhe një herë farsën e mbledhjes së atij pseudo këshilli bashkiak, i cili në vend që të ishte përfaqësues apo të ishte me përfaqësues të qytetit të Shkodrës, janë kthyer në përfaqësues të krimit të organizuar, të cilët marrin urdhra politik nga drejtuesit më të lartë të qeverisë, të cilët janë njëkohësisht edhe koka e meduzës së krimit të organizuar në këtë vend. Edhe një herë ishte një rast i humbur nga këto personazhe të Partisë Socialiste për të shkuar një herë mirë nga modeli i imponuar i Edi Ramës, i përfshirjes së krimit organizuar në politikë barje, qoftë lokale, qoftë qendrore. Edhe një herë mendoj se përgjigja e qytetarëve shkodranë nuk mund të ishte ndryshe përveç se refuzimit total tyre. Pas ndërritjes së protestuesve para bibliotekës nuk munguan as përplasjet mes tyre dhe forcave të policisë.